Dy ditë pas aksionit të policisë për arrestimin e dy personave, bllokimin e drogës dhe avionit në Divjak, ka ardhur edhe reagimi i parë i diplomatëve në Tiranë. Nga Elbasani, ambasadori amerikan Aleksandar Arvizu tha se duhet të presim hetimet për të zbardhur plotësisht këtë ngjarje. I think there's a lot more that we don't know than we do know. Mendoj që shumë tepër që nuk dim se sa që dim. Mendoj që duhet të presim të shikojmë se çfarë do të nxjerrë hetim. Qartazi ka shumë pyetje dhe jam interesuar të mësoj më shumë. Por mendoj që është better to let the investigation be thorough and lëmë që hetimet të jenë të plota dhe që të përgjigjen shumë pyetje. Ndërsa lidhur me komentet e opozitës për këtë çështje, ai u shpreh. Everybody's got an opinion, but we need more facts. Të gjithë kanë një mendim, por ne kemi nevojë për më shumë fakte. As I said, everybody's got an opinion. But and everybody's entitled to an opinion. Të gjithë kanë të drejtë të kenë opinion në tyre. But I think we need more information. Por mendoj që kemi nevojë për më shumë informacion, për më shumë fakte. Okay.